me emrin e Allahut, të gjithë më shirë shmit, më shirë plotit. O ti imbuluar, ngrihu dhe tërhiqu vrejtje njërzis, e madhëroj e zotin tëndë, robat e tua pastroj, se keqe së ndyrë lërgoju. Mos umbur me atë që jep, e mos të duket shumë, dhe për hirtë zotit tëndë duro. E kur ti fryhet surit, Atëherë është një ditë e vështirë. Nuk do të jetë as pak e lehtë për jo besimtarët. Ma mua atë që e krijova vetmuar. Që i mundsova të ketë pasuri të madhe. Që e bëra edhe me djem, të cilët i kam me vete. Unë ja kam dhënë të gjitha mundësit, ndërsa ai lakmon që t'ia ja shtojë edhe më shumë. Por jo, ai u tregua mohuesi fakteve tona. Atë do ta ndrydhë dhe do të ndëshkoj me një dënim të rëndet pa durueshëm. A i mendonte dhe gjukonte. Qofti shkatruar, o si gjukonte? Prap qofti shkatruar, e si gjukonte? A i thelohej e thelohej në mendime, pastaj vrentej dhe vrashdësohej. Por në fund, kthe u shpinën dhe tregoj mendje më mëthësi. A i tha, këj kuranë, nuk është gjë tjetër veç se një magji që përcillet prej të tjerëve. Ky Kur'an nuk është gjë tjetër veç se fjalë njerëzish. Unë do ta flak atë në sekar. E ku e di se çfarë është sekar? A i është i tilë që nuk lësend pa e djegur. A i i përcëlon dhe i nëzin lëkurat. Nëndë të mbëdhjet janë bikqyrësit e ti. Ne bëm bikqyrës të zjarit veç ëngjëj numrin e cilve e bëm veç se si sprov për ata që nuk besojnë që të binden ata që u është dhën libri, që besimtarve të ushtohet edhe më shumë besimi, që ata cilve u është dhën libri dhe besimtarët të mos as një dyshim, ndërsa ata cilët në zemrat e tyre kanë së dhe jo besimtarët të thonë. Qëfar deshi Allahu me këtë shembul? Ja, kështu Allahu e letë humbur atë që a i do dhe u dhëzon atë që do. U e zotit tëndë nuk i dia s'kush veçti. Ky lajm është veç se një kujtim për njerëzit. Betohem në hanën, edhe në natën kura jo tërhiqet, edhe në agimin kura i shkrep. Nuk ka dyshim se a i, zjari, është një nga belat më të mdha. A i është vërejtje për njerëzit. Por atë nga mesi juaj që dëshiron të përparoj apo të ngec në vend, gjdo njeri është pengi veprave të veta, përveç se të djathve, të cilët do në gjenete dhe do t'i bëjnë pyetje njëri tjetrit dhe do t'u thonë zudum qarve. Qfar ju soli në sekar? Ata do të përgjigjen. Nuk ishim prej atyre që falnin namaz, nuk ushqenim të varfrit, por përzieshim me të tjerë në veprat kota. Ne nuk e besoni ma ditën e gjykimit, deri sa në e vërteta e sigur. Tashmë atyre nuk do t'u bëj më dobi, ndërmjetësimi, ndërmjetësuesve. Po qëfar kanë ata që i largohen këshilës? Ata janë si gomer të egrë, të trembur, që varapojnë prej Luanit, se cili prej tyre dëshiron të jepet një libri posajën. Jo, ata nuk i friksohen botës tjetër, Kjo është pa dyshim një këshillë e vyer, nga e cila përfiton kush dëshiron. Por ata mund të mësojnë prej saj vetëm nëse do Allahu. Vetëm a i e meriton që ti ruhesh dhe që ti jetë falës i gjunaheve.